He, he. Na në modë që kanë nxehtë telefoni. Që kanë nxehtë, jo po i keq apo sa të marr një tri. Jo, është nxehtë, kur nxehtë telefoni ti ik interneti, jo, pse ma ka pas bë më në Francë. Jo, a telefoni i keq. Ha, je mirë, qa bone? Po, që për zotin tonë të net. Ora pse juna pak me vonesë dja, çajti edhe ty ai Klajdi, ja? Kush jo, se di? Jo, dje se të nxorre, se të pash. Jo, shasëm ka, ama më ka prej pak në pesë, me të Ai lash të po lena burr. Se e ka kap me këtë, s'kisha me bo, varikar. Jo, o e bën, e më man, des, Ah, jo, katër për muhabet, jo për në gjë, vetëm se hapi Ja. muhabet e di. Ai më ka shajt edhe mua, por se më njeh fizikisht, e s'po shan, ai ka i ka shajt. Po, e varikar. një, jo, se s'më ka sha, jo, sha nuk më ka. Jo, thash, se ngjova mirë. Jo, nuk më ka sha, as, nuk kam sha, jo, nuk e ka për frikë, për zotin, po nga që njif, na këna nejtë në burgje bosh, Ai, më jo, vjen por keq edhe se nuk është djali po, ka pse me çu veten në atë pikë. Po. Qa ke bo, a je mirë? Të për zotin, sa, një gjysë hine të nejtë. Hajde, A, tu shty. Po kështu, a del në Herosi kështu, sene? Po, a? Po i shoh, dy I vazhdo serviti më duket. Jo, e veç lexoj libra kush, është strategji. Jo. Jam për gjujtën, jam i lo. Po jo, po bani serviti se mirë të banë, burr. Ja, po për më ikë vrap, stërviti komt. I kam vesh atletë. I kam vesh atletë të qia modër, që qatë mi kam bo në modër. I kam Jo, atletë po, sportiva, di qa vrapi bëj me to. Jo, e veç me ikë vrap, po, i lan lidhë sa të shtëngut është me ikë vrap. O, rëp të modrat. Avion. Ka po zoti rris në në modër. E, ato. E. Unë dejmë, 3 muaj kam pas më të shumë të kam nejtë jashtë, 2 muaj kam bërë, edhe pak më duket të marrë kohë. Larg Zotin e qoftë. madh, stërvitja më mirë janë komt, shok. A? A më mirë me thonë i koleka se vdish leka. Si e ka fut telefonin më rënë ky? Pa, s'tregohet se ka këtë të krejta. E, a ka shqiptar tjerë aty? Që bon? Ati? Hiq, a ka shqiptar tjerë aty, thom? Po si jo, ku ka vend se s'ka shqiptarë, o vlla? Fjalë që aty ku jeti ja plot, a? Plot më gjithë konë për zotin. A ti ofi krejta, Janë ro? krejt çunat mirë, ti e din se janë shqipet në përburgje. Ja, ma ja, se më shqip, në përpurë janë mirë, ja është bënë atë Shumë, qile. shumë, shumë okej. E, a ti ofin krejt që aty? Ha? A ti ofin krejt, thom? Më të thonë drejtën, më shumë njofin që më kanë në përburgje me ta se sa kështu. E, ro. Po për shanonën, po ti e din sa kam bo, Ta ke bo gjithsej ti burgo, Aroni. Ke bo një 10 vjet, a? 12, po. Do më vjet, sa Në unë pas Shqipëri ke dhe Itali, do më thënë, me të dyja, po. bo? Po. 12 vjet që kam Po, bo, më unë. shumë- Në Shqipëni e 4, këni, 12 vjet e sa. Po, po. E, do më thonë, ti dhe vrejtë e para me në po se janë tash edhe prej TikTokut, ta mua, më njohin Po. më shumë se thash, No, në motër me të një gjë ti Aron, me të thënë a duhet një gjë normal se në burg je, por rob të shtëpisë do të premtu gjë se s'kam. Aha, ha, jo, jo. Mos e bëj. Nanë e moda lisia, më Jo. rob. Jo, shi sa lek kam xhep. Jo, me kon punë për 100 euro ti nisi, për 100 euro kot më vllej. Që ta kam rob të motra. 200 e ca euro jo në motër. Prit 200 e 90 euro. Mira për zotën, mirë që ban komisioni. Le krejt. Rob të motra, për 100 euro sa nisi gjyqi tash e rob. Për 100 euro s'ke me. Jo, jo. Rob të motra, gjëra keqe burgu rob shtëpia, plak se ka njerëz se edhe s'ka nash apo s'thojnë bjerë, a kupton? Pa mirë është mi respektu njerëzit. Jo, Ai ma le jo. thoje, jo, kam, për kam, zotin, kam, Gjini qoja. kam punë mirë, unë, ja, më rrajt kot. Unë i kam punë mirë. Unë i kam Jo, rob të mirë, motra, ti ti, di, ti, ki, reklamon ku për njerëz. ti ki punu me men rob të motra në TikTok, vetëm unë jam më i karë se s'kam bërë lek në TikTok. Po. Rob shtëpia, ju me audiencë me qaq me pak me shumë, i keni qi motrën, unë i shkreti, as i sen në motër. Po, Që ta mos lek i rob pas shtëpia, një- një që ta 3 lek milion i kam xhep që to si kam për TikTokut, rob. Kështu ishte i muhabet i punë, edhe merr dhe që të lek, vari kari, si që është ngel pa buk. Qa po. Ja, që e marrë, pa. S'ka ngel për 100 euro kjo se i qit motrën. Apo, si shkardhit të rob. Pa disa njëri e ka Aroni mërë burë. Si ja motë min... Aroni me ngel ki 100 euro shi vari kari. No shoku. Sa njëri e ka Aroni, si ja motë, ja bëjnë 100.000 euro për orë. Hajde. Lale, hajde. A ti thuj ti thënë në fjalë mirë ti japim respekt. Po me pas nevojë kam edhe shokë që më bujnë. Edhe Ja më rob kanë të një motë mundë. ka me vërtet Aroni o njerëz. Po kanë E, po edhe qa me thua i te lanë, që? kështu që edhe me pas tjera prep. Ah, pa. Ku Po qa, po që je bëj sekond? moj Desha herë Thot njani, thot Dritani, thot. Pasha Zotin, thot familjar, jam 200 euro, thot i nisi për respekt. Po, a si e ke PayPalin? Si e ke PayPalin? Apo t'je PayPalin? Të mi ndajmë gjithë 100 euro, 100 Ja inshallah. Vujmë për shok mirë se për sen tjetër. Bëjmë shaka më po. Tërit zoti o Florin. Sa bëjmë shaka. Rob ka njerëz mirë vdek familje, ka pas çu një aron në Shqipëni 2500 franga i shqiptari i Maqedonisë. 2500 franga që ai më ka një murë për motrat. Edhe Fabio Lala, kërkush tjetër, edhe njerëz të gjakut tem. Po, fa. Edhe? Sotni, për zotin. Por, edhe Fabio mu ka gjinë për i muhabet për një gjon se kisha nevojë, kaq. O, doli tabela, rob. Ndashtë. E, ani pra, Aron, të rritë Zot, përshëndes. Ciao, ciao. Hajde, respekt, kalofsh bukur. Të madhi zash net. Ku është Sela? Në burg edhe Sela. Po dali më i tash maksimumi 30 ditë si bojmë më. Me ndihmë Zotit. E sa herë të flas me ty. Çfarë trupi dhe Mu kam vu bark pasha Zotin. Po, po, Nëse janë këto ekstradimet janë pak komplikume, këto senet janë procedura më bon se dalë film. Ke akuzën në Gjermani, po. Akuza është e keqe, ama sot sot zbutet pak si akuzë, fishek e jashtë. Flak për e me jashtë. E hongër dhe ti e kusha. O kusha, hën... Në mësuan kush e mos ha se po të bjen të fikt, po të bjen shumë se mos ta ashtu se ti ndoshta për shembull se bën është më zon. Mësu me gjëra më të rënda. Ti me shëndet mirë për Zotin e madh, qetësi. A ke për asimit? Jo, e kam prej prokurorisë. E kam prej prokurorisë, nuk kam asë gjanë për, për kërkujt. Veç prokuroria, shteti, policia, këta më bojnë dam. Prej këtë ne kam. Po ku je moj çifteli Desha herë të flas me ty. Me të zihe me folë s'muj. Jo bre, mos Ndem shpejt, faleminderit. Ku je në burg? Në kat dytë. Blerim shpejt, kusha. T'rujt Zoti o kusha. Në kat dytë jam për ata që do të me ditë ku jam. Po ça ka do të ku jam o burr? Në Çervenit, në të dhoma 10. Ba, ba. Yes. Po ku je moj qift? Avi Viol, thank you vlla. Në Tiranë jem ajo. Hmm. Po po, jem ai kam krejt punë rregull, me avokate me krejt, po me. Pa njerëz për ju që doni mu shqetësu për mu, po çdo gjë në rregull. Mm, je moj çifteli, desha të flas dy fjalë me ty. Me flas me... Më le një numër. Qa ka do të ekër? Me hi në grupazh. Më së mirë me ofendime. O, syla, falënderit, vlla, të rujtë Zoti, respekt. Më ke respektu i ditëve, s'kam pas, s'më rase me kalu, të rujtë Zoti.